Por i kthehemi sërish në studio dhe në fakt duke qenë që jemi edhe në muajin e shenjtë të Ramazanit dhe do flasim pak më shumë për kulturën e dhurimit, duke u fokusuar pak më shumë te donacionet të cilat mund t'i japin njerëzit që ndoshta kanë pak më shumë influencë, kanë më shumë famë, dhe si ndikon kjo në procesin më pas që edhe të tjerët të dhurojnë. Me mua këtu në studio është Anita Latifi, mëngjesi Anita, dhe të kërkoj ndjes që të kam zgju kaqerët. S'ka gjë, mirëmëngjes, unë zgjohem herët, po nuk i kreh flokët kaqerët. Është kënaqësi gjithmonë. Do flasim pak më shumë për dhurimin dhe në fakt muaji i Ramazanit është për atyre muajve ku më shumë të ndoshta diskutohet për të dhënë ndihma, për t'u ndihmuar njerëzve në skamje, dhe unë them që ne jemi popull human. Mirë po sa jemi human për kategori tjera, të cilat ndoshta nuk janë në skamje, por sërish kanë nevojë për ndihmën tona. Po është fakt që këtë territor të humanizmit, të dhurimit e ka feja, apo ai aspekti fetar me të cilin lidhen njerëzit, qoftë si organizata, të organizuara, qoftë si individ, aty bëhemi pak kështu më të ndjeshëm, më sentimental në veçanti tani në muajin e Ramazanit, po edhe në festat të tjera. Nuk mund ta mohoj që edhe në fund vit, ndonse jo të gjithë e kremtojnë, po është një farë kështu ndrimi dhe njerëzit kanë dëshirë në atë fundin ta quaj fiskal, të dhurojnë diçka. Po gjithmonë e lidhen me atë pjesën, me atë elementin fetar. Unë dhe ti sot, ashtu siç biseduam, do të flasim për informacione që s'paku unë i kam, ose ti i ke, dhe nga përvoja jonë që e kemi pas, se siç thash, nuk është se kemi bërë në një statistikë dhe ndoshta dikujt mund t'i hyjë në hak pa e përmendur, por nuk është se dëgjojmë kështu emra këmbues të cilët kanë bërë diçka që ka bërë bujë në aspektin e dhurimit apo donacioneve. Ndoshta e bëjnë në kuptimin që nuk i shef kush. E di shpesh që janë shfrytzuar fytyrat publike për të sensibilizuar një aksion të caktuar, por nuk kam dëgjuar, pra po them, ndoshta jam gabim, që një nga fytyrat, edhe pse dorën në zemër nuk është se ne kemi kështu kush e disa fytyra publike me buxhet, si të them, me të cilin mund të luajnë dhe të donojnë lart e poshtë. Po kështu si koncept te ne dhurimi ka qenë gjithmonë i pranishëm edhe vazhdon të jetë, ndoshta në forma të ndryshme, ndoshta është pak më i zbekt apo ka ndryshuar formë, po besoj se gjatë emisionit do të kujtojmë edhe momente të bukura të dhurimit, po mos e bëj këtë monologun kaq të gjatë që në mëngjes. I çfarëdert, unë e kam filluar me monolog, kështu që unë mund të vazhdoj. Një rast të fundit, Anita, në fakt cilin e kemi, ndoshta është nga të vetmit, siç e the dhe ti, është rasti kur Tajna këngëtarja dhuroi 25.000 euro në Universitetin e Prishtinës për të hapur laboratorin gazetaresk. Në fakt unë nga këtu inspirova për të tutur në emision, sepse jo shumë shpesh ndodh që fytyrat publike si Dafina, Elvana Gjata të dëgjojmë që t'japin shumë të tilla. Unë tash po flas vetëm për këngëtarë, po ne kemi artistë shumë të njohur, biznesmen shumë të njohur, të cilët nuk i ndëgjojmë shumë shpesh. Mirë po, ja, kemi një rast të Tajnës. Sa kjo do të sillte ndoshta në ndërgjegjësim që kjo ka hap një laborator gazetaresk, sepse prandaj thash, ne ndihmojmë ndoshta skamnorëve, mirë po sa ndihmojmë në avancim të mjekësisë, në bursa studentore dhe kështu me radhë. Unë do të kthej pak prapa, do të ishte kështu jo adekuate nëse them që ne kemi tajnat tona, ose kemi pas në të kaluarën, sepse është tërësisht një kategori tjetër e gruas shqiptare, por themelimi i Universitetit të Tetovës është bërë me shumë sakrifica financiare nga një popull që nuk ka pasur shumë dhe në mesin e këtyre grave përmendet, do me thënë i ka dalë zëri, se mesri ka shumë të tilla, është tani më e ndjerë zonja Saiti, më vjen keq që nuk më kujtohet emri, nga rrethina e Kumanovës, e cila ka hequr qostekun e qafës që gjeneratat të arsimohen. Atë që Tajna po bën sot në një verzion tjetër dhe që kuptohet që ka një impakt tërësisht tjetër në shoqëri si figurë. Por ne si popull, me veçanti pjesa e Maqedonisë dhe e Kosovës, si shqiptar të Maqedonisë dhe Kosovës, një kohë të gjatë kemi mbijetuar në të gjitha sferat arsimore, kulturore, përmes donacioneve. Nuk mund të them që na ka ngel tradit sot,
Ndoshta tani jemi akomoduar dhe mendojmë se shteti duhet të na i bëj të gjitha, që realisht do duheshte të jetë ashtu, por në një situatë në të cilën nuk është ashtu, atëherë duhet t'i përveshim krahët dhe të bëjmë edhe ne diçka në këtë drejtim. Sot nuk kemi një, nuk e di, cilin do ai marrë prej ftyrave publike, i cili publikisht ka bëj një akcion si ai i Tajnës. Mua s'pakun nuk më kujtohet, por fakti është që unë komunikoj me njerëz të cilët kanë mundësi financiare dhe janë pak a shumë ftyra publike, në mos më shumë janë ftyra publike të biznesit, të cilët bëjnë kogja aktivitete në këtë drejtim. Në fakt, kishim një rast që ti ma përmende gjatë bisedës telefonike, kështu që unë do dua ta ndash nëse mundesh me publikun, sepse teatri shqiptar është gjithashtu një adresë ku mund të jipen ndihma, sepse dim që punohet shumë, kemi artistë shumë të mirë dhe me të cilët me shumë mund japin shfaqje të mira dhe pse jo të arrisim edhe më shumë teatrin, shtëpinë e kulturës së fundmi. Kultura, arsimi, nuk janë kështu shumë joshëse ta quaj për donatorët, sporti po, ai që është pak më i famshëm, po më vonë ndoshta do të kujtojmë një rast të disa donacioneve në parashuarje së një klubi të femrave të futbollit, por rasti që e kujtove tani është një biznismen, nuk e di sa mund të përmend emra kompanish, sepse kam një sër prej tyre të cilat i kam dëgjuar ose me të cilat kam pas punë në këto ujra të dhurimit apo të humanizmit. Më la përshtypje e kërkova në emër të teatrit shqiptar për të biseduar për një donacion gjatë vitit 2025, sepse ka qenë dorë lëshuar sa herë që ne kemi pas nevoja, kuptohet jo shumë të mëdha, sepse nevojat e mëdha ne realisht duhet të na imbulojë shteti, por kemi diku në ngecje që kemi nevojë për pajisje pikërisht nga kompania e zotëriut të cilin e mora në telefon. Dhe duke biseduar, thash, është fillimi i vitit dhe mos më thuaj që buxheti për donacione është mbyllur, se zakonisht kjo ndodh në pjesën e dytë të vitit. Tha, nëse deri sot nuk e ke ditur, tha, dua ta dish që unë kam një buxhet timin personal, që nuk mban emrin e kompanisë apo kompanive të cilat unë i drejtoj. Është buxhet personal në emrin tim, në emrin dhe mbiemrin tim. Dhe nga ky buxhet vazhdoj të mos sqaroj që në vitin e kaluar kishte bërë investime kogja të mëdha në për shkollat fillore për të cilat ne kur nuk kemi dëgjuar. As si kompani, as si person fizik, do me thënë. Më foli edhe për disa të tjera, po kjo me shkollat me la përshtypje, sepse bështe fjalë për një buxhet kogja të madh. Kuptohet që pas bisedës tonë unë mora një email nga kompania në të cilin thuaj që nëse mund ta përmend që donacionin e kërkuar për teatrin shqiptar e keni personalisht nga zotëri Arsim Papraniku. Do me thënë, jo nga kompanit që a i drejton. Raste, unë bëra ca shënime për të kujtu sa kompanit të tjera shqiptare ndihmojnë. Një rast për të përshëndetur është qendra për autizëm në Gostivar, e cila kryet putësht ndërtuar nga donacionet. Tani punën vazhdon me mbështetje pak edhe institucionale, po kështu si frym, ne kemi. E ti si era, gjdo qytet ka ato, ta quaj, bëmirësit e vetë. Gjdo qytet mendoj se ka bëmirësit e vetë për nevojat të caktuara, ndoshta prandaj dhe nuk i dëgjojmë kështu në nivel pak më të gjerë. Po, kur dëgjove rastin, përmendet edhe emrin e zotit Papranikut, si ishte ndjenja kur, në fakt, ky person pas ka ndihmuar shumë, ne nuk e kemi dëgjuar, a është? Tash nuk e di nëse ai do të më shaj për këtë që e përmenda. Kërkoj ndjes nëse nuk ka dashur të bëhet publik. Sepse me siguri telefonata do i shtohen, po mirë, po si ishte ndjenja te ju kur kuptu që ka bën ndihma dhe ne nuk i dim në fakt? E bukur. Më thënë, ka njerëz të cilët kujdesen, ka njerëz, ne e dim se kompanit e ti kujdesen, po ajo gjithmonë merret edhe si formë e PR-it, më së paku, apo drejt për drejt e marketingut. Është kënaqësi, po ndonjëherë edhe është kënaqësi ta shofish me emër, me mbiemër
zotri Lazim Destanin, i cili dhuroi 1 milion euro për spitalin e Tetovës. Se prap, po them, do të përmend disa emra dhe me siguri 10 të tjerë do të harroj, po janë, nuk e di a është më mirë të jenë të dukshme, që të stimulojnë edhe të tjerët që të dhurojnë, apo kjo kur është e fshehtë, apo kur nuk duket para publikut, ndoshta shkakton një kënaqësi më të madhe për dhuruesit, sepse në fakt të dhurosh është më shumë kënaqësi për atë që jep sesa për atë që merr. Gjithmonë është kënaqësia, satisfaksioni i atij që jep është jashtëzakonisht i madh. Po e flas nga përvoja që e kam pas në ndërmjetësimin e aktiviteteve të shumta të donacioneve. Dhe mbetet e thikë pa me dy anë kjo, atë të jetë publike, atë mos jetë publike. Mirë po, në shoqërinë tonë, ne shohim edhe shumë organizata humanitare të cilët në fund të ditës i bëjnë publike dhuratat cilat i japin, ndihmat cilat i japin, tani më edhe iftaret pa pagesë dhe kështu me radhë. Mendon që ndoshta rrit sensibilizimin mbi mënyrën për të ndihmuar dhe format e ndryshme, sepse nuk është ndoshta gjithmonë vetëm t'japësh të holla. Disa prej organizatave e kanë obligim për të justifikuar mjetet të cilat ato i grumbullojnë. Edhe është normale që ato duhet para opinionit të dëshmojnë se ku kanë shkuar ato mjete. Era nuk e di sa ke vërejti, po ka 10 organizata, edhe këtu duhet të jem krenare si grua, që janë kryesisht të menaxhuar, ati quaj, se ato janë tubime të vogla të disa grave, të cilat, në veçanti tani gjatë muajit të Ramazanit, kujdesen për skamnorët, të cilat as nuk duken. Me thënë, mund të kenë tek tuk ndonjë postim në për grupe jo shumë të dukshme të Facebookut, që po vazhdojmë të grumbullojmë edhe kaq na duhen edhe aq na duhen. Po ç'të keqe ka nëse duken, është zotriu Qemal, nëse nuk e ka has dikush prej Shkupi, do t'jetë kështu e çuditshme, i cili çdo ditë mbush një shport për një familje skamnore. Me thënë, çdo ditë merr donacione nga individ dhe mbush. Dhe ne të gjithë e dim që Kemali është një shoqat humanitare lëvizëse. Nuk ka asgjë të keqe që ne e shohim Kemalin që e bën atë punë. Është pak që thuti vija e holl mes asaj apo mburren që po donojnë, apo po sensibilizojnë edhe të tjerët ta bëjnë të njëjtën gjë. Po dëgjoj, gjithmonë komente ka, kështu që çfarëdo që të bësh do të kesh komente edhe pozitive dhe negative. Jeta është bërë shumë individuale, për dallim për si ka qenë më parë, ne kemi qenë shumë më të bashkuar, kemi jetuar në bashkësi, mirë po sa njerëzit tani po ndajnë për të tjerët, tash të flasim pak edhe në ndihma më të vogla, jo kaq të mëdha sikur emrat që përmendëm deri tani, po sa njerëzit kujdesen për të tjerët tash? Në përgjithësi, patjetër nuk prekim individ, sepse nuk dim, nuk mund të gjykojmë në bazë individuale. Po nuk e di, tani edhe kërkesat janë më të mëdha, edhe dëshirat janë më të mëdha, nevojat janë rritur. Deri dje nëse ndihmonin dikë kështu familja ta zëm, ta ngreje kulmin mbi kokë, tani nevojat janë pak më të mëdha, tani duhet ta ndihmosh edhe ta blej një veturë dhe të shkojë në një pushim. Gjithsesi mendoj se jemi popull human dhe nuk e lëm tjetrin shumë keq. Te ne storjet për kështu jetë në skajshmëri të varfërisë nuk janë edhe aq shumë prezente. Ndodhin raste me njerëz të sëmur, apo nëse dikush ka ngel pa bashkëshortin apo bashkëshorten, ata marrin një farë kështu te poshtë financiare ta quaj, sepse detyrojnë të mos punojnë dhe të kujdesen për fëmijët, dhe nuk janë shumë të numërta rastet tona. Po nuk besoj se sot, kur të gjithë kemi, tash po flasim për një shtres mesatare, kur secili prej nesh ka hallet tona, mendohet shumë edhe për tjetrin, se si ka hallet, a mund t'i ndihmoj. Ndoshta çdo gjë është prap personale, varësisht edhe asaj shpirtërores të njeriut pos financiares.
Anita, ne jemi drejt fundit, unë du di për shkak se ti e nën, edhe pavarësisht që fëmijët i ke ende të vegjël, mirë po, sa është rëndësishme që në fëmijëri ta mbjellim humanizmin brenda fëmijëve tanë dhe ta mbjellim atë dëshirën për duruar dhe për të ndihmuar. Unë nuk dua të tingëlloj si ato nënat që lavdërojnë për fëmijët e vetë, se nuk mendoj që fëmijët e mi janë në ndonjë stad që meritojnë lëvdata publike. Gjithsesi më la përshtypje një ditë derisa po hiqemi në supermarket dhe si zakonisht nuk kisha kesh me vete, një grua me 2-3 të vegjël ishte në derën e marketit, edhe më tha djali, e din, do më thënë se i shef këtu, e ke parasysh ti poshtë, këtu ku gjendemi është qerdhja e ti, gjithmonë ka lypsar. Tha, mami, duhet t'i japim pare. Thash, mami, ka vetëm kartën, nuk kam pare. Okej, mami, tha, mund t'ju blem nga një çokoladë? Dhe kaq më mjaftonte për të parë se ai po merr mesazhin se çfarë do të thotë të ndash me tjetrin, çfarë do të thotë mos e lësh tjetrin keq. Besoj që do t'ja përcjell këtë veti, nuk e di sa e kam unë, po besoj që është mirë që fëmijët e sotit të mësojnë që duhet të ndajmë me të tjerët që nuk kanë. Po, dhe ta bëjmë botën pak më të bukur, sepse jemi bërë shumë vetjak ndoshta. Jemi bërë. Anita, ne përmendëm, jemi drejt fundit, ne përmendëm ca emra cilët i dim, ndoshta edhe nuk i dim. Më thuaj pa ka mbet diçka pa thënë edhe ndonjë mesazh për fund, sidomos në këtë drejtim. Po i hapa tash kështu për të kujtu, po çfarë kam harruar. Tash është kompania Albizi e cila ndan bursa çdo vit, që gjithashtu meriton respekt. Edhe një rast që e përmenda që është pak më ndryshe, do me thënë, po tentoj të flasë për rastet të cilat s'kan të bëjnë me varfërin, edhe pse ato janë më prezentet. Përmenda puzzle-in në Gostivar, mu kujtua, sepse është shumë herët, mirë që kam bajtë shënime brëma, po mu kujtua klubi i futbollit të vajzave Shkëndia nga Tetova, i cili ishte para shuarjes, dhe bëm një aksion dhe fatmirësisht me donacion nga njerëzit e mirë dhe njerëzit që e kuptojnë peshën që e ka ky klub, jo për vetëm për ato vajzat që ishin në moment në skuadër, po thjesht për zhvillimin e sportit të femrave në Tetov dhe jo vetëm. Dhe kjo është një nga ato aksionet të cilët unë i kam kështu për zemër që kemi arrit ta ringrejmë klubin e futbollit të femrave në Tetov, i cili tani normal që vazhdon punën. Nuk e di çfarë tjetër mund të kemi harruar, është shumë herë, do të na e falin. Sigur do kemi harruar edhe shumë njerëz dhe kompani edhe organizata që bëjnë bamirësi, mirë po përmendëm ca ndoshta që i kemi mbajtur shumë mend pak më shumë. Një mesazh për fund në këtë mëngjes të bukur, plot diell. Një mesazh, nuk e di, jepni se ajo standardja, dora që jep nuk shterret, dhe njëkohësisht ajo dorë që jep të përmbush shpirtin. Faleminderit shumë, Anita. Faleminderit e ty, Era.